Patru fapturi, dar smoră. Azi, mă zi, azi, mă zi. Azi. Hai, Rishi, a të sovi, thot asaj, për qa sot e Romeo? Ja, për nuk është mi thonë që të sovi, s'ka lidhja. Qatë qa mos që të sovi shtu, pa. Mos e bim atë veprim, është se e gabim. Je gabim. Hajde të krevati, jotë. Je gabim, je gabim. Hajde, të krevati jo të tani. Po themon je gabim. Hajde. Po vionu, po je gabim. Ti? Me atë situatën aty je gabim. Dhe me atë situatën tjetër aty je gabim. Pari si shë gabim atë situatën aty, sepse... Je gabim, je gabim. Si që po thoshte. Si që po thoshte Heidi. Edhe po... Hajde, të krevati jo të. Të krevati imi, nëse kam postruar, po. Po te hajde, te imi. Se do të të kthejmë prapë këtu. Dakord, dhe s'ke për të fjetë gjithë natën. Je gabim. Së gjithë natën, ulemi. Je gabim. Ullu. Në mëse nuk rrë ullurin këmë. Ullu. Po ullu më. Ma thuaj, ha. Oke. Më të rego. Qa të rego? Si është, pëse ti me ndonë? Nga momenti që mua më thua, do flasim, vetë marrësh aty mua. Kur me rritoni, thot, o vlaqë kolera. Po? E ta ka thënë dhe në sy ti më vlaqë kolera. Po, pa, ma tha dhe mua. Dhe ti e bën, dhe ti e po prap e bën, ti e kërkon vetë atë. Qa lidhje ka kjo që ti po thua me gjërë që unë? E kërkon vetë atë. Po, meritoni ka mardhënjën tënde me ty dhe ti tashmë ke një mardhënje me mua. Ka mardhënjën ti me mua, jo tënde me ty. Po, keni mardhënjën tuaj. Kam dërtyrë në njërën? Jo. As kam dërmund të abynë në njëherë. Po, jo. As kam dërmund të abynë, po sepse ti s'më një mua. Po, tani që bërë. Ishte fix momenti për të bërë të qartë, që si që ka Heidi mendimin e vetë për meritonin, që e ka ashtu si e ka, ti, o zotri, sepse bërë diskursi si që bërë dje në publik. Po, për që e krason dhe për që e nga tronë gjyra për ti? Po, më lërë të flasë që të digjoj. Po, pra, po, ta themë. Më lërë të flasë, po, ma digjoj të rinë në fundë, se unë nuk jam njërzit e tjerë në shpi. Dhe ne të dy diri tani, edhe, dhe zotit, edhe në vim, raportin më duket se e ke pas mos të korekt me mua. Po, pa tjetër. Dhe, unë nuk e kuptoj pëse nuk më lëtë të mbaroj. Debati u bë publik, dje, me mendimin tënë dhe dëgjoj gjithë Shqipëria, se si unë dash kam të mbys, kam shokun tënë, dhe sot debati i Heidit me meritonin u bë publik në me ata njerës. Pra nuk ishte më gjë private. Dhe ishte fix momenti... Ishte fix momenti... Për të bërë të qarë, që se cili ka mendimin e ti për tjetrin. Kjo është shqyja. Nuk është qëllimi e. Po ta shumë po ta them, dhe më shifë në spam, unë po ta them, këtë gjë, qëllimi ishte të gjë, po pra kash. Pse përshin Heidin dhe meritonin dhe gjë? Sepse ajo ka një mendim, ore... Kur ti me ke thënë tre erë do të marrë vetëm, mua këtë lërë asë pëlqenjë. Po së është lojke? është lojë, super lojë. Së është lojë fare? Që lojë është kjo? Pra unë po vrisja mëndjen për të kryuar një gjë dhe unë ja dole kësa gjës? Miro e qeshë, po është loja. Po, unë po qeshë, se kjo nuk është me qeshë, kjo është ma u mekë, e kuptonë. Po, miro e qeshë. Për mëndjen, tënde të analizës, ka qi... Mos i përzi njëzit e tjerë, edhe ma me atë djalin, unë e kam gjanë atë djalin. Mos e bëjti gjënë. Edhe aj djali ka tre orë që të thotë lere, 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 dhe ti vazhdonë. Ishte fix momenti për kuptuar që se cili ka mendimin e vetë për tjetërën dhe jetë apra vazhdonë. Po që dhe me thënë kjo? Me gjithë 100 njërës rotu, le aje qikon që ati djali t'jep si klet kjo gjë. 100 njërës rotu? Se së ndalon t'i këti gjë. Aje qikon që ati djali t'jep si klet kjo gjë. Po, kuptojnë se qa je duke folë. Fix ati që pash. Po, je duke folë një gjë që në fakt ti e shikon në këto mënyrë. E shikon që gjithë, jo vetë ma. Kush jam të gjithë që e shikon? Që gjithë ata që ishin aty? Po, e shikon të gjithë, a në banë. Qa thash unë? Unë nuk e zgjata, unë thash se cili ka mendimin e vetë, ja kush Romeo ka mendimin e vetë për mua, ja kush Heidi ka mendimin e vetë për Romeo. Kash, po tamam po të jasë në më përmu, së më pëlqenjë këto lojërat që po bënd ti tani. Në ka këtu njëri që po bënd lojë e ti, nuk jam unë. Po mira, nëse ti mendojnë shumë, nëse ti mendojnë shumë. Se unë asë kam dërhyrë njërë. Ate e mbërë të fola unë, po erda të tjera për të akurtuar dhe të tjera që... Kur ti duhet vjetë më fisje, kur ti duhet vjetë më fisje që të takojshim më veç bashkë, më more dhe më fute në tur mua aty për qa bërë? Pse dhe ti mua më fute në tur dje? Kur? Pas edhe një të drejtë. Me atë që pash? Në spektakl. Me atë që pash? Në spektakl. Me qa për ti, më ku e di ti historinë? Me atë që pash? Se i kërko për qartë, të duke mund ty njeri u që shkon edhe kërkon dim, se rëzgjisht e keti këta? Ti nuk e ke kuptuar të gjënë. Unë së tash këta.
Po ç'a thëti? Unë nuk thash të, unë nuk thash se ti ke nevojë për ndihmë. Ti nuk ke nevojë për ndihmë. Ti je vajzë shumë e fortë. Po po ti je super vajzë e fortë. Ti nuk më vrau kjo. Ti se kjo po ç'a ti se tjetrën që unë mbyska meritonin. Si mund ta thuash ti këtë gjë? Unë shoh ti se dua ta dëgjoj nga ty, ç'a thash? Po kshu, kshu e kuptova. Të gjithë shtëpia ka kuptuar kështu, që si u fut me Romeo në këtë mes. Po po e pata kuptu gabim, kërkoj 100 euro fal pra. 100 euro fal. Po ajo gjëja që mendoj është më e rëndë se këto dy. E gjëja që mendoj është më e rëndë se këto dy. Unë nuk mendoj se ti je femër e dobët, unë mendoj përkundër se mendoj se. Unë të them 100 euro fal, qoftë unë pas kam keq kuptu, po aty ishin gjërat e qarta. Po tash tjetër. Ça theti më Romeo? Ti the që unë po i marr frymën aty çdo ditë. Po pra, më dëgjoj, më dëgjoj. Çdo ditë. Më dëgjoj. Nga momenti që ti thua, në momentin që ti thua, kur ti ngjen një debat me Gazin, ti thua, duke ditur që Meritoni është zënë për Gazin, duke ditur që Meritoni sa xhane ka Gazin, ti thua pse s'ndryn ti? Meritoni gjithmonë ka mbajtur anën e të drejtëve siç kundër ti e ke bërë deri në një moment të caktuar. Si e thua ti vizhen, duke ditur sa xhane ka ideali atë? Si ma shpjegon ti, ma thua me arsye tona? Unë kam ardhënjen time mua me Meritonin. Po mirë, kam ardhënjen time. Kam ardhënjen time. Kam ardhënjen time me Meritonin. Po. Edhe kur e shikon që ai njeriu jote ka xhana të tjetrin, dhe po flas për Gazin, pikërisht, po flas për situatën të Amerikës. Po ti dëgjove se si denigroi Gazin në çan në nuk kam dëryr, dhe pse kam i mendimin tim, kam mendimin tim, nuk kam dëryr te situata jote Amerikë, më pe të ndryja, jo, asnjëherë ever. O zotrin janë komplet dy gjëra të ndryshme. Janë dy gjëra komplet të ndryshme. Unë po flas për Gazin. Janë dy gjëra komplet të ndryshme. Nga momenti që ti e shikon që ai djali e ka xhan edhe ka pikë të dobët Gazin, ti atë edhe kundra Gazit. Jo se s'ka fuqi ta mposhtës vetë Gazi. Ti ke shumë fuqi ta mposhtës vetë Gazi. Po s'mund të bie në nivelin e asaj nate. Po që të mposhtë Gazi. Turra unë meritoni, që i thash unë meritoni. Se s'dragon të të Gazi. Po, meritoni me mua ndar një pjesë të konsiderushme të kohës. Po pra, po që dhe unë do të reagoja në një moment. Në sherë unë atë djalin? Po qa, kush i qëllimi kësaj? Unë nuk e di se si jem suar ti dhe... Po vetëm kjo që si ishe për qëllim. Ju më e thjesht më përgjigjë, lëre. Fare si ishte ky qëllim. Kush ishte qëllimi? Qëllimi ishte që unë ndava me Meritonin një gjë që do ta ndaja. Me kamerë apo pa kamerë. Do t'i thoja, po ti nuk reagon? Dgjoj, fiks kjo. Në momente të tilla kur ai tha fjalën, ai tha 100 situata të ndërlikuara. Dgjoj, sa unë mendoj se je vërtet e fortë. Po ta them 10 herë këtë gjë. Okej. Duke dhe ti e di që ti ja del. Edhe ti e di vetë këtë gjë. Ti e di që je fortë. Dhe ti e di që unë po flas sakt, edhe unë të njoh ty te kjo gjë. Dhe ti duke i ditur që të gjitha këto, duke ditur dhe sa xhane ka ideali atë burin, ti i thua si ishte fare ky qëllimi. Kush ishte qëllimi? Po si ishte pra fare? Kush nuk ma the përgjigjen. Ha. Thank you so much. Ky nuk ishte fare, si ishte fare ky qëllimi? Qëllimi ishte fare i thjesht që unë me personin në fjalë ndaj një pjesë. Po. 80% të kohës. Dhe personin në fjalë ka qetësuar gjithmonë, siç bëri dhe tani. Personin në fjalë, siç bëri dhe tani. Në momentin që Gazi. Siç bëri dhe tani. Po lëre tani me ty se me Gazin ishte gjë tjetër dhe ti. Gjithmonë dhe me Rikën ka qetësuar gjithmonë. Atëherë po të them që ke komplet keq kuptim çështjen e Gazit. Po nuk më dhe një argument olla. Sepse unë kam të gjithë të drejtat e botës për të folur me Meritonin çfarë gjëje të mundshme që na lidh jo. Por unë nuk i kërkova para asnjë momenti atij as të turesh edhe më vjen. Dhe unë për këtë u preka. U preka shumë. Po ka një episod. Pjesa tjetër. Te kjo s'mora përgjigje. Kjo përgjigje për to? Apo s'ka përgjigje? Po un po të flas. Jo, e je komplet i kesh kuptuar. Përgjigjja jote është po ti ke mendimin tënd. Po leri këto mendim un po të bëj këtë reale. Un me atë mund të flas çfarë do lloj gjëje. Çfarë do lloj gjëje? Po absolutisht do. Siç mund të them tani që ore po Romeo si u hodh ashtu. Po a di. Kjo do të thotë që un ti bëj atë një pyetje si u hodh Romeo ashtu edhe që të tatuar ato kundër teje. Po siç ja the. Siç ja the pas primit. Atëre unë nuk kam mos e çfarë diskutoj nëse ti i shikon gjërat në këtë mënyrë. Si? Pra, në po unë po të them mund të theve një përgjigje për Gazin. Po çfarë përgjigje të kthej? Unë kam jap gjithë drejtën e botës thënë që të flas, unë kam gjithë drejtën e botës që të flas me Meritonin. Ç'të flas me atë, po. Nuk më jep, nuk këtë stahesh njerëj, nuk e diskutoj fare dhe dua që ju të jeni të qeshur dhe të lumtur. Po unë jam i qeshur me atë. Po ti atë të mbet çefi. Po për asnjë moment nuk e kërkoj. Nuk më theve përgjigje apo për të. Do më thësh përgjigje për të apo jo? Po si do ti përgjigjen se përderisa ti nuk më kupton, po s'ka përgjigje atëherë. Nëse s'është kjo përgjigje, si